14 shkurt, ose ndryshe, dita e të dashuruarve. Më sakt, janë çiftet e dashuruara që konsiderojnë si një ditë të veçantë e të denjë për të festuar dashurinë e tyre. Por çfarë është festa e Shën Valentinit? Për shumë njerëz, është një legjendë metropolitane që e ka zanafillën në fillim të viteve 1800 në shkrimet e evangjelistëve të Anglisë viktoriane. Madje, shumë thonë se Shën Valentini nuk është as pak shenjti i dashurisë. Këtë pozitë e mban Shën Rafaeli, i cili njihet zyrtarisht si mbrojtësi i zemrave të dashuruara, shenjtori i takimeve të këndshme, flirteve dhe romancave. Por kot nuk thonë, më mirë syri se sa nami. Shën Valentini ka ekzistuar në të vërtetë, por se çfarë shenjti ka qenë, kjo është harruar rrugës. Sipas shkrimtarit Francesco Pacifico, që ka shkruar të parën histori të vërtetë të Shën Valentinit, çdo gjë që ne dim nuk është e vërtetë, përveç marketingut. Dhe këtu hynë në lojë dhuratat. Kremtimi i Shën Valentinit është i dobishëm për shumë njerëz. Për shembull, nëse tregu i luleve vlen 4 miliard dollar në vit, gjysmën e këtyre lekëve dyqanet e luleve e fitojnë sot, më 14 shkurt. Sot, një në 4 burra blen një diamant apo një bijuteri për dhuratë. Kështu që nuk ka shumë rëndësi nëse kisha e hoqë Shën Valentinin nga lista e shëntorve më 1969. Nuk ka rëndësi se çfarë emri mban kjo ditë. E rëndësishme është që gjithë bota ka rënë dakord që kjo ditë i dedikohet dashurisë.